panajir, në panajirin e dyerve dhe të dritareve, pisi dhe aluminium në qytetin e Stamollit, qytetin më të madh të Turqisë. Panajiri shumë i madh, ne kemi dy ditë që shëtisim panajirin dhe pranë meje kam zotrin Ervin Skënderi, një ndërmarrësit dhe prodhuesit më me rëndësi në qytetin shqiptar në Tiranë, vini aluminium, ai ka vënë emrin e firmës e ka marrë nga emri i tij. Ervin, përshëndetje, mirë se keni ardhur në Stamboll dhe si kaloi panajirin? Përshëndetje dhe mirë se u gjetëm dhe jemi shumë të habitur nga gjërat e reja që shohim në këtë panajir. Dhe jemi në kontakt me tregun për gjërat më të mira dhe më të reja që sillen në Shqipëri ose në qytetin tonë. Më të reja që na tërheqin më shumë dhe mundohemi që kemi gjëra më të reja për tregun tonë, është kjo sistemi Geotin që preferohet shumë për klientët tanë, në për lokalet, ambjente lokalesh, ambjente shtëpijash, verandash, dhe kjo gjë e re që e kemi në Shqipëri. Pastaj pavarësisht asaj dhe disa gjëra tjera që ka për tregun shqiptar. Tërheq Turqia qoftë edhe me prodhimin, qoftë edhe me produktet, apo qoftë edhe me çmimin. A është tërheqse Turqia, a është jo shese për tregun shqiptar? Përderisa ne kemi ardhur këtu në Turqi, tregon që ajo është josh edhe tërheqse për tregun shqiptar. Dhe ne me Turqinë ka, me Turqinë bashkëpunojm edhe me shumë gjëra tjera, fusha tjera për tregun shqiptar. Ne mundohemi maj sa kemi mundësi, domethënë mundësi, dëshira shumë e madhe, po mundësia sa kemi mundësi që të kontribuojmë sa do pak në produkte dhe në mbarvajtjen e punimeve për Shqipërinë. Dhe ju falenderojmë edhe ju që na keni dhënë këtë mundësi për. Dhe unë ju falenderoj. Ku shqiptarët cilët janë interesuar për vini aluminium dhe për produktet që ju prodhoni? Ku mund t'ju gjejnë? Si mund t'ju gjejnë? Ne jemi në Laprak, në rrugën kryesore, në rrugën Dritan Hoxha. Përballë në spitalin ushtarak, aty kemi një showroom që është disi konsiderueshëm që të reklamojmë disa nga produktet që kemi. Që cilësia të jetë primare tek ne. Domthonë cilësia, sepse tregu shqiptar kërkon gjithmonë gjëra më të mira dhe ne mundohemi që të jemi të ta ofrojmë ato për shqiptar. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit gjithashtu edhe ju. Ju falenderoj edhe juve që ndoqët këtë video dhe inshallah me video të tilla jo vetëm nëpër panajir, por në gjithë Stamollin dhe në gjithë Turqinë dhe për gjithë ata që kanë nevojë për shërbimet e tyre në Republikën e Turqisë, janë gjithmonë të mirëpritur dhe ne jemi gjithmonë të hapur për të bërë shërbimet tona aq sa ne mundemi dhe si mundemi. Mirupafshim.